Përshëndetje për të gjithë ju që po na ndiqni në këto momente në podcastin Shëndetin Rrethpar, i mbështetur nga United Hospital. Sot do të flasim për lëvizjet dhe kujdesin ortopedik. Në studio kam dy specialistë ortopedisë dhe traumatologjisë, doktor Arjan Bujupi, i cili është një ortoped dhe traumatolog me eksperiencë të gjatë në spitalet prestigjioze të Gjermanisë, si dhe doktor Imran Shaqiri, kirurg ortoped i njohur për ndërhyrjet e tij të suksesshme, veçanërisht në rastet e ndërlikuara traumatologjike. Një ndërtohet edhe operacioni i rrallë dhe kompleksi i frakturës së klavikulës, një dëmtim i zakonshëm, sidomos tek fëmijët e të rinj, por që kërkon kujdes të madh kur zhvendosja është e rëndë. Në këtë podcast do të flasim për përvojën e tyre klinike, për dëmtimet ortopedike më të shpeshta, trajtimet moderne kirurgjikale dhe çfarë duhet të dini për t'i mbajtur kockat dhe nyjet tuaja të shëndetshme. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjejmë. Faleminderit për ftesën, mirë se u gjejmë. Doktor Arjan dhe doktor Imran. Fillimisht do ta filloja me eksperiencën tuaj në këtë lëmi shumë të rëndësishme për shëndetin, për trupin ton. Doktor Arjan, si filloi për ju karriera dhe pse pikërisht ortopedia? Normal që ortopedia fillon me mjekësinë. Mjekësia është çaj që unë kom zgjedh, është profesion human, siç e thatë edhe ju. Dhe mandej mbas mjekësisë kom zgjedh me marr ortopedinë dhe traumatologjinë, që është një profesion. Zgjedhje juaja apo ju ka motivuar dikush apo ndonjë moment në jetën tuaj? Nuk kam diçka momente që muj me caktu. Me lidh, mirë po është shumë e qartë që disa ke qenë i qartë me veten që fokusi im është në ortopedi. Ka qenë shumë thjesht që unë kam marrë ortopedinë për faktin se i kam do sende që duhet, që i kam paramendu me rregullu, edhe kam gjetë veten në ortopedi që aty ku kam menu që me bo më të mirën, edhe çashtu ka qenë ideja qysh kam ardhur deri te ortopedia dhe traumatologji. Në profesionin tuaj aktualisht ju operoni në Kosovë, në United Hospital. Mirë po, keni pasur dhe një karrierë bukur të gjatë dhe në Gjermani, siç edhe theksova në fillim të podcastit. Pse Gjermania dhe sa vite keni qëndruar atje? Në Gjermani kam qëndru 15 vite. Unë kam qef me elaboru pak ma thjesht. Mbas studimeve në mjekësi në Kosovë ka qenë një periudhë që nuk ka qenë periudha më e artë për jo veç për mu, po për krejt profesionistët mjekësor. Po është ai periudha e mas luftës, ato vitet e para. Mbas studimet i kam filluar mbas luftës, në vitin 2000, si gjenerata 2000 e studimeve, deri në 2007 kur veç e kam përfunduar edhe provimin e doktoraturës. Mirë po pe 2007 deri në 2010 ka qenë një periudhë ku fare nuk ka qenë as edhe një konkurs për me marrë një specializim. Me tonat motiv që kena fillu me studiu, me një shpresë që po dona me bu mirë dhe kur nuk t'jepet mundësia me vazhdu me bu mirë, ose me ushtru profesionin e mjekësisë, normal që duhet me gjetë alternativa. Një periudhë 3 vjeçare që veç mantilbardët e dinë që është mundje kur ti don me bu diçka dhe nuk t'jepet mundësia. Kosova në atë periudhë ka qenë në qatë formë që me defektet e saj, edhe nuk kena pas mundësi me marrë specializim. Ortopedinë e kom dash prej fillimit, edhe ku t'jepet një mundësi me marrë një specializim në një vend si Gjermania, normal që nuk... 15 vite në Gjermani. Po ashtu keni dhe përvojë dhe këtu. Ma bëni një dallim, një krahasim të vogël, që e keni gjetë mes tyre dy kulturave, dy shteteve të ndryshme. Është shumë fakt që unë kam 15 vite përvojë në Gjermani. Në Kosovë si mjek kam përvojë ndoshta më të shkurt, që janë që 3 muaj që jam kthyer prej Gjermanisë plotësisht, edhe pse kam një periudhë që kam marrë dhe kam tentuar me bu diçka të mirë në Kosovë, disa operacione, mirë po tash jam aktive që 3 muaj. Unë më shumë çka me thonë për çfarë është mjekësia mirë në Gjermani. Mirë po në Kosovë kam ndoshta pak përvojë, po du me thonë që unë e them është veç ashtu se hale po du me mbledh eksperiencë për me mujt me vlerësu Kosovën ma mirë. Mirë, do të flasim dhe për përvojën që e ke në Kosovë dhe për gjitha ato stigmat që të konfigurojnë juve si profesionisti mirë në fushën e ortopedisë. Por do të lidhesha edhe me doktor Imranin. Pse ortopedia?
Nuk di, prej fillimit domethënë jam i kanë përcaktuar për degë kirurgjike. Vetë në fillim nuk e kem ditë se edhe ortopedia është degë kirurgjike, sikurse edhe në popull shumica tani më veçan me disu. Edhe kam pa që është prej degëve kirurgjike më atraktive, edhe ajo ka po që me zgjedh ortopedi. Që domethënë që sa vite jeni në këtë rrugtim të si domethënë si specialist, po, specialist i ortopedisë. Mbi 5 vite. Mbi 5 vite. Domethënë një gjatë gjithë kohës keni operuar vetëm në Kosovë. A mendoni që një të ardhme e shihni veten dhe diku tjetër jashtë Kosovë? Jo, realisht unë si fëmijë kam qenë. Sepse ju keni kryeni vazhdimse të trajnime jashtë vendit. Po. Unë si fëmijë kam qenë në Zvicër jashtë Kosovës. Jam këtu edhe kam vazhduar deri tani këtu. Nuk mendoj me shku. Trajnime po, vazhdimisht 2-3 janë vetë shkojmë jashtë shtetit për trajnime, po që janë shumë të rëndësishme për një specialist të ortopedisë. Patjetër, gjithmonë. Dhe jo vetëm. Patjetër. Mirë, ti kthehemi pak pyetjeve me cilat shikuesit tanë do të kanë shumë interes, ndërkohë që e bëjmë dhe lidhjen me dëmtimet, me trajtimet, me ato me cilat ju përballeni çdo ditë në profesionin tuaj. Doktor Arjan, cilat janë dëmtimet ortopedike më të shpeshta që ju i keni parë gjatë këtyre 3 muajve tek pacientët në Kosovë? Po ashtu pyetja e vlen edhe për doktor Imranin, nëse keni diçka për të shtuar në lidhje me këtë pjesë, me që ju keni përvojë pak më gjatë në vendin tonë. Trauma si në Kosovë, si në Gjermani, është prathërsisht e njëjtë. Unë e di që në Gjermani ka plot shumë ma shumë traum se sa është një vend ma i madh, ma i zhvilluar, ka lëvizje më të madhe, mirë po që ato dëmtime që ndodhin atje ndodhin edhe këtu. Traumen me nda është shumë vështirë dhe shumë shkurt këtu me nda. Sot në botë, trauma që nxen vendin e parë është aksidenti. Aksidenti e trafikut, domethënë për komunikacion. Është sporti që ndodh dhe dëmtimet që ndodhin në ambientet e punës, kryesisht me ata që merren me ndërtime dhe me që kanë një rrezikshmëri pak më të lartë. Aksidenti është çaj që unë atje kam marrë shumë përvojë dhe jam ataku shumë ma shpesh. Kosovë, me qenë se ne punojmë në një institucion privat, ndoshta traumatologjia nuk është direkt që vjen të na, mirë po me të ardhmen unë shpresoj që ka me ardhë koha kur edhe trauma ka mu trajtu ndoshta pak ma shumë se sa që ato që unë e pash në qëta 3 muj. Ne jetojmë Kosovë dhe ne ndëgjojmë shumë raste, ka njerë jena, unë personalisht jam jo ma i luntini kur ndëgjoj që rastet kishin mujtë ndoshta pak ma ndrysh mu trajtu, edhe çfarë kuptimi pak më ndrysh mu trajtu, doktor? Në çato që unë muj me dallu me eksperiencën që kam atje dhe këtu, është koha çaju që bën një traum se çfarë prognoze ka me pas. Po mundohna kështu me definu. S'po kam qef mu definu në fare në raste, mirë po koha është e hartë në ortopedi dhe në trauma. Nga momenti kur krijohet një aksident, ta marrim aksidentin si shembull, deri tek momenti që vjen emergjenca, ka shumë të bëjë domethënë koha. Ka shumë të bëjë. Në fakt, në përvojën time në Gjermani është në një shock round që ne thojmë në një dhomë të emergjencës ku është gjithmonë një orë që në brenda 20 minutat e parë duhet mu caktu rastin i cilin drejtim po shkon. Dhe që ata e në quhen minutat e artë se në çfarë drejtimi po shkon rasti. Në përvojën ta mu i me të regu që në brenda 20 minutave pacienti e veç është hyp në salë dhe është intervenu ka qenë jetë ose vdekje. Ka plot kësi raste që nështë në Kosovë me që ato që unë e kom dëgju dhe unë kom pa koha është qaj që nështë i penalizon kolegët për me mujtë me reagu shumë a shpejt. Për me mujtë me pas prognoz të mirë ose mos marrë dejtë fatalitet. Nuk dim ta menaxhojmë kohën apo nuk kemi kapacitet për ta menaxhuar kohën? Unë s'po du me thonë krejt që nuk dim, po du me thonë që rasti se cilë rast është senzitiv dhe se cilë rast duhet mu vlerësu që ashtu që është që me mujtë mos me na ndodh
ikje profesionale që nështë mande i bim pishman pe që i kështu. Se cilë rast është serios dhe se cilë rast duhet mu trajtu. Në qëtë 20 minutën e parë që është i arë në një dhomë të emergjencës, caktohen A, B, C, D, E dhe në këto vlerësohet ku jemi me dhe sa kemi ko. Bas që të në 20 minutave mandej kemi plane, mundësi, se qysh me reagu me rastin dhe sa don shpejtësi. Po besoj që pajtohet dhe doktori Imrani me këtë pjesë të dëmtimeve më të shpeshta ortopedike dhe përsa i përket kohës që veç doktori hapi si temë. Sa i përket kësaj, mendoj që viteve të fundit kena përparu në këtë drejtim shumë. Janë kriju sidomos edhe në qendrën e emergjentit të Kosovës, edhe në qendrën klinikë universitare, janë kriju ekipe për shembull të ortopedëve, prej 4-5 mjekëve, cilët janë të gatshëm me kriju operacionet brenda ditës edhe brenda orës. Sidomos 5 vitet e fundit, ata punojnë, domethënë vazhdimisht çdo ditë kryejnë raste. Normal kapaciteti është më i zvogëluar. Sigurisht. Jo të gjitha rastet, po rastet që janë patjetër ata vetëm se kryhen brenda ditës ose brenda natës kur të qoftë ajo. Mirë, kjo është arritje shumë e mirë sa i përket ekipeve tona që i kemi në krye qytet për t'ju ardhur në ndihmë pjesës të krye qytetit, po edhe komunave tjera kur vinë dhe fokusohen me udhëzime të shpejta emergjente në QKK edhe në për klinika tjera, qofshin ato private. Doktor, kur një person duhet të drejtohet te ortopedi dhe cilat janë shenjat paralajmëruese që nuk duhet t'i neglizhoj askush? Shenjat mvaret ai ke shenjat kronike apo akute. Shenjat akute do të thonë se është lindje ose diçka, ajtja është shenjë i parë, skuqja, dhimbja, nëse persistent për shembull në ditë 2, duhet me neglizhu, duhet me paraqit edhe me pasë që ka është problem. Dhe kemi shenjat kronike të cilat janë zakonisht artroza, të problemet me shpinë, me gjojnë, me këto. Këto janë në dhimbje gjatë natës, më pirje durve ose të komve, këto duhet me paraqit me nërëtimi. Dhe më thënë në të dy rastet duhet të paraqitemi tek mjeku, dhe më thënë dhe tek ato klinike dhe te ato akute. Po mirë, a mund të parandalohen shumica e dëmtimeve të shpinës dhe këmbëve me ushtrime dhe stil jetese? Përgjigja shumë e qartë, po, shumë mirë po është shumë vështirë me definu sa është një dëmtim. Ushtrimet janë diçka që definitivisht i ndihmojnë shumë pacientit. Për me mujt me thonë një po të madhe që thash në fillim është që duhet me ditë saktësisht sa është dëmtimi. Mandej duhet me vlerësu a duhet veç me ushtrime apo duhet edhe me diçka apo edhe intervenim kirurgjik. Është shumë e qartë që ushtrimet na ndihmojnë neve shumë, mirë po vlerësimi është i pari, mandej ushtrimet ose stili jetesës, domethënë se si e kanë njerëzit stilin e jetesës, domethënë ka të bëj shumë. Ka të bëj shumë. Me stilin e jetës kisha pas dëshirë me thonë që varsisht mënyra që është një pacient, varsisht puna, janë shumë profesione që në fakt binë probleme ortopedike. Janë profesione që rinë non-stop ullë, ato normal që ne si profesionist duhet me këshilu që me pas kujdes që mos me ardejt e një ndryshim, se këto ndryshime nuk vinë për njëherë, këto ndryshime vinë me kohë, dhe koha nëse nuk është pacienti informuar që duhet bëhen ndryshime që tani janë shumë atë vështira, ose është veç kirurgjia ajo që i pështon në këtë rast. Doktor, 8 orë punë, qëndrimi ulur në karrige, përpara kompjuterit, si një përqindje e madhe e popullatës Kosovës. Çka ju sugjeron? Cilat ushtrime apo çfarë duhet bëjnë këta persona, cilët të qëndrojnë 8 orë ulur në karrikë në punën e tyre që kanë obligative? Ju e thatë shumë mirë, obligative, unë i thonë që ajo që është punë 8 orë ullë nuk është fare shëndetshme. Qëndrimi ullë normal që e ngarkon trupin në disa pozita që ato mujnë me paraqit me ardhej të ndryshimet kronike të kockave dhe deformime të muskujve që qito mandej sjellin probleme që ato probleme duhet gjithsesi me shku me forma operative për me i shëru. Unë i këshilloj
secilin që ka një punë që është ullë, në brenda një ore gjithsesi të qohët dhe të drejtohet. Stretching është qaj që i ndihmon muskujve, shatja muskujve është një këshill për secilin person që ka një punë që rinë ullë, ai duhet më qu dhe me ndryshu pozitën ose me marë pozitën anatomike për me mujtë mi u largu qëtën e ndryshimeve që mujtë me ardhë kronike ma vonë. Nuk është e shëndetshme tetor qëndrim ullë, ne i thojmë pacientave, mirë po ne ka i herë në operacion jemi dhe plot orë që rim, mirë po zgjatja muskujve është diçka që e preferojnë këtë rast. Po, e preferon, po duhet dhe të praktikuar. Duhet praktikuar gjithsesi. Preferenca tona janë të këshilla që pacientat ose persona që qëndrojnë ullë duhet gjithsesi me ngrit dhe me zgjat muskujt që me kthy formën normale anatomike. Mirë, a e bëjnë këtë gjë dhe mjekët në përgjithësi, a e praktikojnë, sidomos ju ortopedët që ja dini rëndësinë qëndrimit në një pozicion, a e praktikoni dhe ju këtë pjesë të zgjatjeve të muskujve apo ndryshimit të qëndrimit të trupit tuaj? Unë personalisht mu i me folë, ne kemi shumë ankesa në kolegë me një tjetrin dhe plotëri thojmë që qëndrimi nuk është fare i mirë, mundohemi maksimalisht, unë jam në praktikën tem kom tentu maksimalisht me mbajt qëndrimin që duhet dhe mbas aty në 8 orëve ose punës gjatë si profesionist mjekësor që shpesher ma bjen me qëndru gjatë në këmbë gjatë operacioneve ose ullë shumë kohë, do më dhe në egzistojnë të këshilla që e jepi vetit mas pari, çdo punëtori shëndetësor, mirë po dhe çdo pacienti që vjen, kjo mundet mu të i kalu ose mu forcu, nëse është një gjendje që e ki të detyrushme, duhesh me marrë edhe diçka të detyrushme që është ushtrimi fizik. Ushtrimi fizik është sendi ma i lehtë që ekziston. Një ecje kilometra s'pëtu mi përmen, të shtatë më i mi përmen të mija që brenda javës pjën 5 kilometra vrap që i kom bo një kohë që në Kosovë endes mu ka mundësu që jam gjithmonë në plan që kom e bo, mirë po në qatë periudën tem 15 vjeçare në Gjermani, 3 herë në javë e kom bo dhe ja këshilloj gjithë gjithë me siguri atje ka edhe pista për të ecur, ndërsa ka dhe parqe më shumë për të ecur. Është qaj që ku do ecim Prishtinë, doktor? Qaj që mu po mungon në Prishtinë. Është diçka e pa jo shumë e këndshme edhe me thonë që në Prishtinë kena një gërmi që është një gërmi me një komunikacion para gërmis shumë. Unë vetë po nisna prej veti që sa herë kom startu me shku dhe kom dërprej për shkak të komunikacionit, fatkeqësisht Prishtinës i mungojnë fushat sportive, i mungojnë qendrat sportive. Duhet edhe pse ka probleme me ardhe ajo, mirë po kjo është një diçka që gjithsesi duhet mu bo, nëse dojmë me qenë të shëndetshëm. Nëse doni mus me pas probleme kronike që ato probleme ne i trajtojmë mirë, po problemi është që nuk kemë edhe fare dëshirë, shumë jepim këshillat preventive. Pra mund gjejmë rrethana të tjera që ti ike me qëndrimit në një pozicion, mund bëjmë lëvizje në shtëpi, në burrin ton, në lagje, një 15 minutë që diku dhe të kthehemi, mjafton që mos të rrim në një vend gjatë gjithë kohës ulur. A pajtojni me këtë, doktor Imran, me pjesën e pozicionit, qëndrimit ulur, dëmtimeve që mund t'i kemi? Patjetër, nuk kemi arsye për pistat vrapimit ose për diçka dhe me lanë jetën pasive. Se jeta pasive është, më thonë, shumë dëm për shëndetit. Krijan shumë probleme kronike që shtada kolegu, po ne si që po thuni, një zgjatje e muskujve, një ushtrimi lehtë mundet me bërë në pamesa dhe në barë, dhe kur shkon shumë e si e shkon me ble buk, mos me shku me kërë. Me shku në kam. Po. Dhe ajo është një eci, mjafton. Vjen gjithmonë me lëviz. Është një shprehje në ortopedi që e përdorin, nuk e dita është sakt autorin, po thot jeta është lëvizje, lëvizja është jetë. Sakt. Gjithmonë këtë parim mbështetemi. Po çfarë ndikimi ka mbi pesha në shëndetin e kockave dhe nyjeve? Mbi pesha së pari rëndon nyjet, i ngarkon ato. Mas shumë të që atakohen janë nyjet e onazave, nyjet e gjunjeve edhe të kërzokullave. Se një tjetër se bëhesh
pasiv dhe pasiviteti shkakton osteoporozë. Me thonë, është e kotë ne të trajtojmë ato me ilaçe, me sene, nëse nuk japim këshilla për menaxhimin e peshës së pari edhe ushtrimet fizike. I kemi në mas të madhe këtë problem në vendin tonë? Është goxha. A keni hasur në sëmundje të shpeshta po? Do haqohemi me këto është, po jo ndoshta edhe sa vendet tjera. Sidomos vendet në Amerikë janë shumë shprehur është kjo dikuri. Tek ne kemi përballemi çdo ditë, mirë po gjithmonë këshillat edhe trajtimi me pacientat e mi që kam është me këshilla, me ushtrime, me menaxhimin e peshës, edhe ushtrimet janë shumë të rëndësishme. A mund ta, po doktor, kisha pas të shirë në lidhë. Mbi pesha është një diçka që definitivisht shkatron shumë çka. Jo vetëm në ortopedi, mirë po dhe në çdo sistem tjetër. Ne si mjek hasemi shumë shpesh me këtë problem. Unë ka njëherë tentoj me qenë jo agresiv, mirë po mbi pesha duhet me qenë pak më agresive, me bind pacientat që pesha është një diçka që të fillu për nyjeve, të fillu prej sistem kardiovaskular që do më thonë duhet gjithsesi mu hek dhe njës duhet me qenë fare komod, mi thonë që është mirë me largu peshën ose me tentu me humbë peshën. Unë plot herë hasi me ata që kanë dëshirë, mirë po duhet me dhonë mundim për mu bua, jo për ndryshe është një diçka që definitivisht shkatron shumë. Kolegu doktor Imrani e tha që në Amerikë, unë speheki fare Gjermanina, atje punohet edhe në mënyrë shumë agresive që këtu në Kosovë ndoshta për konflikt mi thonë njerëzve direkt qysh kom dëgju atje direkt mund ka ranë për vojën ta me punu dhe një adipositas centrum qendër e adipozitetit dhe me tërgu një rast ku unë isha në zyrën time dhe në anën tjetër ishtë shbreshtunde ose koha me pacient edhe zhurmat e adipositas centrum doktorit Tupiskat me të madhe që ose dush mojë pesha ose kome qenë për juve diçka shumë e keqe dhe qështu ki sukses në peshu në s'kom fare tolerancë është diçka që definitivisht shkatron shumë dhe definitivisht duhet mu luftu maksimalisht. Mirë, po a duhet t'ja komunikojmë këtë pacientëve në mënyrë kaq direkte që nuk duhet që... Unë hale nuk e kom gjetë, po du me këtë kundim për Imrani qysh një qas pacientave kosovarë që me mujt me gjetë një asa ta mus mundi keq. Një balans mes mjekut dhe pacientit në mënyrë që të kuptohen, jo të kesh kuptohen, të kuptohen. Qaj është problem? Që me të vërtet mbi pesha nuk është gjëja e duhur tek një person sepse paraqet problematikat e tjera shëndetësore me të cilat pacienti do përballet vazhdimisht dhe do kërkojë gjithmonë ndihmën e doktorit. Kemi filluar tash edhe këtu me kon pak më drejt për drejt me pacienta, si popull jemi të avancuar, do të thonë të kuptu shëndetin, edhe jemi të shpjeguar që më të drejt për drejt. Si po e planojnë? Shumica e planojnë mirë. Planojnë mirë, po si që ta doktori që ata, po tuhet, po nuk punojnë në drejtjen fare. Atë ktheje në doktor pa muj menet pa pite. Pa brumbra. Mundon, është interesant një shprehje që kanë, dhe më thonë, po hiç po hapo pa të rasht. Po kjo shprehje jona. Pasivitetit. Po. Këtu e gjem një argument për t'i ikur. Kjo është se për shkak se metabolizmi normal me kalimin e viteve zvogëlohet, dopsohet. Është ma ngadalsohet. Edhe tash pasiviteti edhe metabolizmi ngadalsohet, ajo bën siç thonë punën e vet. Një gotë ujë për pive që edhe po të rashna. Kështu që kjo është ajo që duhet që a du dojnë në ato se vazhdimisht duhet ushtrime dhe aktivitet. Mirë, paka shumë sa i përket vedisimit qytetarëve, sa i përket ushqimit të shëndetshëm, ka filluar dhe ka hyrë në çdo shtëpi tonën. Të ushqimi shëndetshëm, përdorim mishrat e zier, të përdorim perimet e ziera, të përdorim gjethra
ushqim me lugë më shumë, sepse ato të skuqurat ju e sqaroni vetë, yndyrat janë shumë të pashëndetshme, sidomos ato të fast foodave dhe ato që i blejmë në qytet, për t'ja lecuar dhe pak jetën vetes, sidomos në nënat, që na duhet nga puna, që kemi të gatuajmë shtëpi, të merrem me fëmijët, dhe ndoshta zgjidhja më e lehtë që është gabim, janë ushqimet jashtë. Të shpejta. është s'po du me thonë që është kulturë botnore sot që shumë shpejt me bu. Kjo, unë e po shoh në Kosovë që ka definitivisht është ngrit vetia për me mujtë më ushqy shëndetshëm. Doktor Imrani pa ta dëshirë mu lidh me ato që po dojnë me hangër, mirë po aty në vëdut në gjithsesi mja këthy një përgjegje po pite, po ushqime ndoshta jo më të shëndetshme, edhe pse secili ushqim është i shëndetshëm, mirë po i ka do sende specifika që bojnë do, dhe unë ju thëmë të mive sot mëj që po, mirë po dush më që me shfrydzu që ato se hanë. Nëse arrijet një balans ta tretësh, e ke i ushqime një pite, qatë 5 kilometrin bënë 6 edhe 7, jemi prap shok ose jemi prap okej. Mirë po nëse ke hangër pite dhe ke vazhdu me plot diçka tjetër, me një pasivitet tjetër, normal që ajo visht e mirë nuk është. Po është dhe kjo shpreha tjetër, pas bukës vjen gjumi, është ajo molisja që të vjen sepse trupi e arrin atë ekuilibrin e qetësisë. Është shumë fakt, nuk është fare e mirë, ndodh, bjen tensioni dhe bjen tensioni, edhe shumica njerëzve dojnë me qëndru, mirë po bjen tensioni duhet me qenë vedia qaj që duhet mi shty pacienta që me aktivizu qatë energji që është marë. Dhe prandaj ne i organizojmë këto podcastet e tilla në mënyrë që gjatë gjithë kohës ta motivojmë opinionin, t'i japim një shtys motorike që edhe një zile e trurit që të bikombanat e ta të zgjohen dhe të merren me shëndetin e tyre, sepse pavarësisht të gjithave, trupi jon shëndeti jon. Shumë e drejtë. Pajtohemi plotësisht. Në mjekësi është një sendi parë që është preventiva. Preventiva filloj me ushqim, me çdo send që ju me mbajt një trup të shëndetshëm. Për mbajt një trup të shëndetshëm është mënyra si që ushqimi, mënyra që shka po marrim dhe që shpesh frydzojmë qatë ushqim. Ne shumë kem qef me bisedu për preventiven sësa për patologjit. Fatkeqësisht në përvojën tonë, ne të dytë jemi kirurg, jemi ata që operojmë, shumica e aty në vjen që ashtu që kanë pas defekte, aksidentin edhe traumatologjin e përmendëm me herët, mirë po jo që të send lidhet me aksident, ka plot smundje kronike që janë si pasoje jo shëshmërisë që duhet, jo aktivitetit sa duhet dhe ata prap vinë të kirurgjia. Sakt. Mirë, doktor, cilat janë zhvillimet më të reja në kirurgjinë ortopedike, me që e kemi atësshmërinë edhe tek një shteti që ju keni jetuar dhe keni punuar me Gjermaninë, dhe si përmirësojnë ato rezultatet e pacientëve, domethënë këto pajisje moderne nëse kemi në kirurgjinë ortopedike. Si në kirurgjinë ortopedike, ashtu edhe në çdo lemi, bota avancohet, bota bjen metoda të reja, mjekësia është gjithmonë në hulumtim e sipër për me mujt me arrit që me metoda sa më të reja me mbri rezultate sa më të mira. Është kirurgjia minimal invaziv që tentohet sot me si një prej metodave që kryen shumë operacione, që tentohet mu dëmtu sa më pak strukturat anatomike për përmbledhje kështu. Normal që në vendin ku kom punuar është cilësu dhe është vlerësu shumë këto metoda. Këna pas edhe pjesë hulumtuse ku është provu metoda të reja për me mujt me arrit rezultate sa më të mira. Operacionet që bojnë me premi sa më të vogla janë shumë inovative sot në ortopedi dhe në traumatologji. A praktikon këto dhe në United? Që kjo është edhe arsyeja pse unë jo marrë me tentu me bo diçka që me shumë pak premje të vogla me kry operacionet që duhet, që ato që e ko marrë atje me mujt me transferu këtu, edhe me mujt, do më thënë, me pas rezultate sa më të mira.
çato rezultate që janë arrit në Gjermani kon qef me plot dëshirë janë të i bo edhe në United Hospital. Kur preferohet trajtimi konservativ dhe kur është i domosdoshëm operacioni? Trajtimi konservativ është, për shembull, varet a kemi bojmë me lëndime, me fraktura apo me ndryshime degenerative. Sa përket lëndime me frakturave, trajtimi konservativ është kur kemi frakturë stabile, jo të dislokuar, edhe parashojmë që nuk paraqet problem me lëvizjen e nyjeve ose kockave afër që janë aty. Kurse intervenimi kirurgjik duhet aty kur kemi fraktura jo stabile, të cilat bëjnë edhe fraktura që janë të përfshira në nyjet. Zona ato duhet patjetër të fiksohen për shkak se paraqesin probleme të mëdha në lëvizshmërinë e nyjes. Kurse sa i përket pjesës tjetër të dëmtimet kronike që janë degenerative, për shembull më të shprehura që janë këtu tek ne edhe që janë të njohura tash në popull, për shembull dëmtimet e gjunjëve dhe të këdhokullave, ku vendoset proteza totale, për shembull aty kur kemi një ndryshim degenerativ deri në atë masë kufizohet lëvizja, kemi dhimbje të vazhdueshme edhe pamundsohet me kry pacienti nevojat e veta ditore, siç është ecja, qëndrimi, këto, atëherë duhet më intervenu patjetër, më zëvendësu nyja dhe pacienti kthehet jetës normale, lëvizjes normale, pa dhimbje, pa probleme. Doktor, në këto vite profesionale në kirurgjinë ortopedike, cila ka qenë sfida juaj më e madhe që keni kaluar, nëse ke ndonjë rast konkret për të na treguar e ta ndarë me shqiptarët? Ka raste shumë gjatë punës, sidomos këto probleme, rastet me traumat e mëdha kur vinë, dhe aksidenteve, lëndimeve në punë dhe këto, po kemi edhe rastet të cilat janë komplikacione pas operacione. Këto bojnë në komplikim më të madh, kam pas një rast për shembull reintervenim pas një operacioni. Intervenim dhe riintervenim, okay. Pas komplikimeve që kanë ndodhur nga intervenimi i parë, po? Edhe ajo dikun ka zgjatur rreth afërsisht 4 orë. Gjatë operacioneve gjithmonë kur nuk vdet ajo çfarë gati se e planifikon. Gjithmonë diçka gjatë rrugës të paraqitet që duhet me lënë me gjakftësime me nu, edhe me gjetë një zgjidhje me dalë prej asaj rruge me dalë në rrugën e duhur çka kemi menduar. A ke mundësi gjatë operacionit me kërku ndihmë ndoshta nga një koleg juaj nëse mendoni që nuk e keni një ide të qartë? Gjithmonë, ndërhyrjet operative nuk bëhen vetë. Do të thonë gjithmonë është ekipi, minimumi 2 e më shumë veta. Kështu që asistenti i cili e ke pranë duhet më konë i besueshëm edhe nëse është me mendje të njëjtë me ty, atëherë të ndihmon shumë. Shumë mirë. Domethënë këtë pjesën e asistimit ne si qytetar e kemi edhe nuk e kemi domethënë si objekt qartë, sepse mendojmë që asistenti duhet t'i mbaj ato veglat, ndihmojmë me atë pjesën, po jo edhe me të komuniku në vesh ose që të komunikoni aty për aty se si duhet kryer operacioni, nga që mendojmë që gjithë bara i bie doktorit kryesor. Është fakt që dikush e merr përsipër me udhëheq një operacion. Mirë po përvojë dhe me shumë përgjegjësi ndihmesa e asistentit është shumë e madhe. Atje ku unë kam qenë, gjithmonë nuk është cilësuese dikush e bën operacioni bëhet në mënyrë shumë të përbashkët dhe çdo njëri jep një ide dhe shpesh herë kirurgu i parë që quhet dhe i dytë dhe nuk quhet fare asistent. I pari koncentrohet qaq shumë, po flas për eksperiencës në një pikë dhe fare shpesh herë nuk ka përqendrim. Dhe nëse asistent operatori i dytë nuk kujdeset për pjesën tjetër, për dimenzionin më të gjerë të bërës operacionit dhe tek organi, po? Kështu që ndihmesa aty është shumë e madhe dhe fatmirësi është që puna në ortopedi bëhet veç ekipore.
qëto kom su dhe qëto kom e tentu me transferu, që nuk mundesh më marë përsipër. Në ortopedi janë shumë pak operacione që buhen vetë, të duhen 4 dur, fatkeqësisht s'ka njeri me 4 dur, duhen 4 dur dhe 4 dur të shkata për me mujt me pas sukses. Jo përmenet ma herët ose biseduam për punën e asaj minimal invaziv. Minimal invaziv është që duhen shumë dur të shkata dhe të shpejta për me mujt me bu me premje sa ma të vogla, operacione sa ma të mira që mus mi dëmtu indet e buta. Suksesin operacion është veç sa ke mujt mi rujt indet e buta. Do doja që tjetër përgjigjet me jepni të ju, pa e bërë këtë podcast pyetje përgjigje, po keni ndonjë rast që jeni sfiduar edhe ju ka mbetur në memorien tuaj një rast unik? Është s'pomuj me thonë fatmirësi, mirë po në Gjermani ku kam qenë ka pas operacione tepër sfiduse. O shumë vështirë një me zgjedh për atë, mirë po një që ju kujtohet për momentin. Një të fundit që edhe ka qenë edhe një shtytje për mu për me do shta për më marrë një vendim edhe me thonë që po vi në Kosovë. Ishte një rast ku një punëtor gjatë punës ti gjatë vendosjes si një dere shumë masive, i bie dera dhe tibia i buhet pjesa poshme e këmbës, i është rënë dera dhe është shku domethënë veç një pjesë shumë e vogël që ka mbetur e kapën, ka qenë një frakturë e hapur, një frakturë që duhet gjithsesi shumë shpejt më operu, edhe pas shumë orëve punë, pas shumë rezatimeve që ka njëherë ne ortopedet ju na pyetët ma herët, nuk e shikojmë veç shëndetin tonë, ne dëshirojmë për me pas sukses, edhe në këtë rast kur se cili punëtor që ish afër meje më thojtë që mi hek dorën tem për me mujt me repunu që duhet dhe do herë ne i futim gishtat në reze të rëntgenit dhe unë ishaj që jo bënë rëntgenin s'ka derë që dora ime po rezatohet për me mujt me arrit rezultat sa ma të mirë. Ka njerë ne e qesim edhe shëndetin tonë dhe rastet e komplikume që mus me vazhdu. Sepse me gjitha lëmia juaj është dhe humane. Është humane, kjo është fakt, çka kisha pas dëshirë me nda edhe me publikun edhe me juve për këtë rast, edhe pse isha shumë i luntun edhe ndisha shumë krenar për një diçka që është arrit që në fakt jo çdo herë operacionet shkojnë qaq mirë dhe rezultatet janë të bukura dhe mi pa me sy. Ndoshta për pacientin nuk janë vëdijshëm, po për neve janë shumë të vëdijshëm ku është një frakturë që fare nuk shihet. Atletër e kam dikun të primtume si rëntgen, mirë po çka po du me nda me publikun është që të nesërmen kur po shkoj mja prezentu pacientit se qysh është arrit dhe pja prezentoj me plot krenari këtë rezultat që është arrit, që kretë kolektion kohën falendrus qysh është mëri mu buaj rast, për pacientin ishte rëndësishëm që unë e kam emrin dhe emri im ke sikur që shumë qujnë ata herë bujupi dhe me pa asë edhe një problem për pacientin mirë po veç ajo lëvizja vetëllës që herë bujupi dhe nuk ka mujt me thonë që shduhet emrin tim për mu ishte tonaj rezatim i marrë në atë operacion një shtytje ma madhe që në sot jem Kosovë, një prej plot pikave që unë edhe kam vendos me ardhe dhe me ushtru profesionin të në Kosovë. Një motivim që t'jemi afër popullit ton, vendit ton, edhe të japim gjithë atë kontributonin këtij populli ku kemi lindur, jemi rritur, edhe me shpresë që do të vdesim po këto. Këto e boj me plot qef, o shumë vështirë me mujt me... Se është pak e rëndë kjo fjala vdekje, për ta përdorur, po sot jemi nesër si jemi. Kështu që kjo është vlen dhe për mu dhe për gjithë. Mirë, doktor, personalisht ndihem shumë mirë që keni marrë vendim për të kthyer në Kosovë dhe për të qenë pjesë në një institucioni shumë të rëndësishëm siç është Spitali United, edhe me plot gojë sepse e kam parë dhe nga afër spitalin, është i kompletuar. Edhe me mjekët që i ka,
është keq për të thënë në këtë aspekt, mirë po kur shkon një pacient aty, në atë kuptimin që nuk dua që njerëzit të murën dhe të shkojnë, sepse kanë thënë ruaj shëndetin para se të shkosh te doktori. Doktori për atë punë është. Domethënë ta marrë shëndetin dhe ta rikuperoj të njeriu. Por kurdo që shkon aty, po besoj shumë që do të kalojnë mirë edhe nga ana njerëzore, po edhe nga ana profesionale në United. Është shumë e vërtet, ndoshta duan edhe këto me potencu që pas 15 vjet përvoj punë, kur vjen dhe sheh institucion sikur United Hospital, normal që kthimi është shumë ai lehtë. Plot herë ekziston ajo me dyshje, jo Gjermania, jo Kosova, pavarësisht dëshirës madhe për mu kthy, mirë po kur sheh ka një herë që çka du me bëne në Kosovë ku nuk i plotësoj kusht, nuk plotësohen disa kushte që juve ju duhen si doktor, si mjek. Që në fakt thom që Gjermania ti plotëson çaq kushtet sa që kur vjen këtu ndihesh shumë, mirë po unë them me plot gojë, një shtytje shumë e madhe ka qenë edhe United Hospital që vjen sheh një spital i kompletum që bën konkurrencë në çdo spital tjetër në botë. Normal që ka plot gjëra që normal duhet me investu dhe me arrit, mirë po unë me krahasimin me atje dhe këtu shoh që ka potencial tepër të madh, ka mundësi dhe ajo ma ka bu që me mshty merr vendimin se është vendi duan ku mundet me u ushtru profesioni dhe mundi krenar me ato që pe bën. Tu fillu prej steriliteti, tu fillu prej mjeteve, pajisjeve, po stafit besa. Stafi është diçka që normal njëve veç na bën krenar. Ne kemi pas në podcast disa nga doktorët e United dhe sinqerisht gjithë janë jo vetëm njerëzor, por edhe profesionistë shumë të mirë. Është shumë e vërtet. Kështu që ke fat që je pjesë e atij stafi. Por gjithashtu ata kanë fat që ju kanë juve aty. Doktor Imran, si që ceka në fillim të podcastit, merren edhe me operacione të ralla të klavikulës. Do doja shumë që të specifikohesh në këtë pikë, pse frakturat e klavikulës janë aq të zakonshme, sidomos tek fëmijët dhe sportistët. Së pari, klavikula është i cili është shumë sipërfaqësor, nuk mbulohet nga muskuj. Ta sqarojmë, klavikula është në këtë pjesë? Klavikula është pjesa e supit. E supit, po. Edhe zakonisht ka formën e shkruar S. Edhe me qujtë ashtu si klavikula bën si sakrificë, me thonë thajet vetë për me rujtë shpatullën. Mos me bëtë dëmtime më të mëdha në supë, të me thonë, ku hin pjesa e të kvalitacionit shpatullës. Edhe ajo thajet, zakonisht është shkak lëndimeve traumave direkte, së është sipërfaqja kontakti drejt për drejt, edhe lëndime domethënë sportive, lëndime nga bicikletat e fëmijët, lëndime nga rrëzimet zakonisht gjatë rrëzimeve kemi mbajt me dorë, edhe jep shtypje. Shtypje edhe siç thash domethënë ajo thyet për shkak që më rujt shpatullën mos më bëj dëmtime më të mëdha. Është specifike për shkak se ka afër disa të mëdha gjakut aty, ku si që quajmë ne është aty një zonë nxehtë më punu, shkak se lëvizjet më të vogla mundet me shkaktu dëmtimin e të gjakut aty dhe kemi gjakderdhje të mëdha që mundet me kushtu pacientit edhe me jetë. Po mirë, doktor, kur rekomandohet operacioni për një klavikul të thyer dhe kur mjafton imobilizimi? Zakonisht klavikula operohet kur kemi shkutesë të ashtit, edhe kur kemi si që qëmë një frakturë multifragmentare, dhe më thonë nuk është stabile, për me stabilizu pjesën e supit, edhe janë rastet urgjente kur janë për shembull dëmtimi anëve të gjakut, se me shkaktu me dëmtim të anëve të gjakut edhe të nervave, kur kemi, më thonë, nuk e ndjejmë pulsin në dorë, kemi probleme me nerv, nuk e lëvizim gishtat, është rast urgjent që duhet atjetër më operu. Edhe kemi rastet që nuk duhet më operu kur kemi stabilitet frakturës, është një që ngjitet
ngjitet zakonisht domethënë përqindja e ngjitjes së ka të lartë, 1% e vogël ka që shkon me mos ngjitje apo keq ngjitje siç e quajmë ne, edhe ato në atë rast. Cilat janë rreziqet nëse një klavikul domethënë nuk trajtohet si duhet? Po, domethënë i ceka më lart, rreziqet janë kryesisht neurovaskulare, tëmtimet e nervave dhe dhënave gjokut. Kurse pjesa tjetër është më shumë deformitet estetik, se nuk paraqet diçka më në problem shumë të madh. Edhe stabiliteti i njëjës, domethënë, nëse është frakturë multifragmentare dhe kemi jo stabilitet të njëjës, atëherë duhet patjetër. Në varet edhe cila pjesë e klavikulës është shqetësime, a është trupi, a është pjesa jashtme, a është pjesa e brendshme. A ka të bëj mosha e pacientit që pson një dëmtim klavikulës apo s'ka të bëj kjo pjesë? Sepse doja të pyesja edhe për sa zgjat rikuperimi për trajtimin e saj. Zakonisht tek fëmijët është goxha lëndimi i shpeshtë, po është lëndim i cili nuk duhet të përdoret shumicën e raste. Është tepër rrallë. Kurse më për shkak të traumave më të mëdha, lëndimeve më të mëdha, atë janë operacione ndërhyrja kirurgjike është më e nevojshme tek të rriturit, se tek fëmijë. Po te sportistët, nëse kemi ashtu diçka doktor lirisht në pjesë që klavikula është i kockës shumë elastike, te shumica e fëmijëve dhe pse rezultatet kanë njëherë në radiografi neve na bojnë me dyshu. Në eksperiencën tem janë fraktura që shumë shpejt korrigjohen dhe rezultatet janë shumë të mira. Në krahasim me të rriturit ku kocka është shumë rigjide, në këto raste duhet mandej me shqyrtu që ka muna me regullu në këtë rast. Po mirë, po të sportistë, sepse dhe ata janë të rritur mirë, po është ai logjika që janë gjithkohës në ushtrime më specifike, janë më stabil në trajtimet e tyre të trupore, nëse ndodh një dëmtim apo një thyrje apo ku e diu një dëmtim i klavikulës, është rikuperimi më i shpejt? Klavikula është një kockë që është shumë vështirë me mobilizu. Do të thonë mobilizimi i klavikulës nuk është asnjëherë. Ndryshe mobilizojmë dorën me një gips. Kockë elastike. Apo kockë? Te fëmijët është një kockë elastike. Deri në gjenerimin e saj, po. Kthimi i dislokacionit të frakturës vjen shumë shpejt dhe shumë mirë që rastet hasemi shumë shpesh me prind ku shihet një frakturë që është shumë e dislokume dhe ne ju garantojmë me përvojë që ajo do të kthehet në gjendje shumë të mirë dhe s'ka nevojë fare për operacion. Ndërsa te të rriturit një dislokacion, ajo nuk ka më kthy më ashtu për pa një intervenim. Qito dhe doktor Imrani e sqaroi. Vija ndërmjet asaj konservativ dhe operativ është shumë e ngushtë te fraktura e klavikulës. Nëse klavikula është një shaft brajt, që është nëse klavikula është një kockë dhe është e ty me ma shumë se një, atëherë paraqitet indikacioni. Indikacionet që i dha doktor Imrani ato janë do të thonë që gjithsesi nëse kemi humbje të ndjeshmërisë së gishtave ose dëmtim vaskular, ato duhet më intervenu një urgjente dhe është koha që ajo që... Po besoj që keni pasur intervenime të tilla të klavikulës? Po. Edhe tek fëmijët dhe tek të rriturit? Tek fëmijët jo, në varet që ka përmene bimoshën 5-16 vjeqare, po ndër 5-16 vjeqare nuk kemi pas asnjëherë. Okej. Për shkak të mësisë madhe të regjnerimit edhe të modelimit të kockës. Nëse fëmija është në zhvillim, edhe modelohet kocka e merr formën më lehtë. E duhet shpejt. Më lehtë dhe më shpejt. Më lehtë dhe më shpejt. Po tek sportistët ju ka raqit keni dëmtime? Po tash këtu klavikulës? Po, varet edhe kjo cila është, domethënë, kërkesa e pacientit. Edhe aty tek ne për shembull ka raste që duhet më operu, po kërkesa e pacientit është shumë e vogël që nuk don më operu. E lejoni këtë kërkesë ose dëshirë të pacientit? Po gjithmonë dëshira e pacientit duhet më respekt. Nëse mendoni që mund të ketë rrezik gjatë vazhdimësisë jetës? Nëse ka rrezik për jetë, edhe ashtu ajo normal që nuk lejohet, po janë këto raste të cilat janë diskutabile. Kurse gjithmonë sportistët edhe të tjerë punëtorët ose pa më parasysh profesionet tjera që
janë aktiv në punë dhe në jetë, ata kërkojnë që rikuperimi më bu më i shpejt, edhe më kthy aktivitetit të jetësor drejtit më shpejt. Edhe aty normal që ata duhen më operu dhe më kthy sa më shpejt që është më. E qartë. Çka kisha pas shef me shtu te klavikula, shërdimi i klavikulës, mënyra jo operative që është me ngjitje pa operacion zgjat ma shumë se sa çdo kocë tjetër. Pse, doktor, se çdo kocë tjetër? Shumë është e qartë për faktin se s'kemi mundësi me e mobilizu. Nëse një dorë që kesh ma herë ndoshta tu e thonë dhe kalum diçka tjetër, mobilizohet dhe këtu shërohet. Mirë po në klavikul nuk kemi mundësi me bo fare gips, nuk kemi mundësi me mobilizu që duhet. Dhe sa do që ne i thojmë pacientit që është një klavikula bandazh, mirë po pacienti gjithmonë ka me ndajt lëvizje. Dhe gjithmonë që kjo kocë shërimi i fraktura në mënyrë konservative është 6-8 javë, te klavikula me çdo rast që unë kum pas dhe kena vendos me trajtu në mënyrë konservative pa operacion, fraktura ka zgjat shërimi i frakturës deri në 3 muaj dhe shpesher ka ndodhur pseudoartroza ose artikulacione të jo të qarta. Unë të rritunit javë preferoj këto, e patëm edhe me tash në bisedë që në Gjermani dhe në Kosovë dallojnë disa gjëra. Në Gjermani thuhet preferenca pacienti vendos dhe pacienti gjerman është pak ma i lehtë thonë se sa pacienti kosovar. Në pacienti kosovar ja themi indikacioni në mënyrë shumë të qartë, ja përsëritemi plot herë. Mirë po ne nuk mujmë i kap dhe mi operu me padëshirën e tij. Është defekt i sistemit ose defekt që pacienti kosovar sillet brenda kolegëve dhe e gjen një përgjigje çfarë ati konvenon dhe ka njëherë këto indikacioni janë një dallim shumë i vogël çka përfiton me operacion dhe çka përfiton pa operacion. Po du me shpjegu dhe një sen që është me mos është kjo frika pak të pacientët që mos të hyjë një operacion e se më kalon? Është frika mirë, po nëse ai informohet si duhet dhe pacienti duhet me akseptu një trajtim. Po kush do ta informoj pacientin? Nga ta marra informacionin e saktë? Informatën ai merr gjithmonë prej kolegëve. Që du me tregu një sen përvojë të Gjermanisë për Kosovë. Në Gjermani nëse një fraktur, një punëtor e ka të thymë një klavikul dhe ajo klavikul nuk është operu se pacienti ka vendos me jetu me qatë klavikul të thyer? Me metodën konservative, që dhe me atë metodë klavikula shërohet, mirë po zgjatë shumë, ne si mjek duhet me shkru me tregu sigurimit pse pacienti në mas 3 muaj nuk del në vendin e punës dhe pacienti duhet me qenë është një sistem që në 3 muaj ditë unë nuk jepi duhet me arsyetu pse pacienti jem nuk del në punë dhe pse ai nuk shkruhet i shëndosh në këtë sen. Dhe normal që pacienti gjerman, kur unë i thonë që brenda 6 javë ose 8 javë ju keni me qenë aktiv, aja aksepton dhe kime daj 3 muaj dhe ndoshta pas 3 muaj ende kemi probleme pseudoartroz dhe pacienti të shkon deri në 6 muaj derisa të shërohet plotësisht. Atje duhet me arsyetu kohën. Duhet me ja thonë pacientit, me ja spjegu dhe me ja përsërit dhe vendimin gjithmonë është te pacienti. Na jem kirurg, duhet me ja thonë, duhet me kuptu ne që pacienti ka kuptu rrezikun, mirë po ka raste kur kanë vendime të preme dhe ato ma shumë se sa këshillen. A ju ka ndodhur që ky pacient vi sërish te ju mbas një kohe dhe nuk trupi i tij, domethënë nuk ka gjetë zgjidhje, klavikula nuk është kapur në mënyrë natyrore? Jam e qartë në pyetjen? Në përvojën time, domethënë që është rast dhe në Kosovë që është shumë, domethënë ka zgjatë trajtimi dhe pacienti ka humbë në muskulaturë, ka humbë në forci të krahut dhe sikur që është thash, trajtimi konservativ i klavikulës është definitivisht shumë i gjatë, shumë i problematik. Me një OP arrin rezultate shumë atë shpejta. Jo çdo herë duhet më operu klavikula, mirë po rezultatet janë shumë atë mira, për shembull të klavikula me operacion se sa me trajtim konservativ. A ka ndodhur te kjo doktor Imran që pacienti ka refuzuar
që të intervenohet tek ai dhe pas një kohë ka ardhur sërish tek ju me të njëjtën problematik dhe si ju ka qasur, çfarë ka kërkuar dhe çfarë i keni thënë? Po, këto janë raste më të rralla. Nuk është vetëm te klavikula. Në mënyrë që domethënë këtë komunikim ose këtë informacion duhet t'i jap gjithë atyre që hezitojnë, t'i besojnë dorës së një kirurgu edhe asaj gjendjes në cilën ata janë dhe kanë një vetbesim të madh për shërimin që ta kenë. Që është mirë ta kenë vetbesimin, mirë po duhet nga t'i besojmë dhe profesionistëve. Patjetër, unë kisha përgjithësu këtë problem, kisha ndarë vetëm te klavikula, se patologji shumë e vogël, në krahasje me e kemi ligamentet, kemi ekstremitetet tjera të trupit. Po du ndërhy Imranit. E keni operu një pacient me klavikula fraktur dhe ndoshta se dia a me thonë ajo që fraktura ka qenë 3 javë vjetër. 3 javë vjetër. Ja kujtu, do më thonë, sikur t'ishtë qenë një fraktur shumë e freskët, kishtë qenë shumë ma i mirë. Në operacioni i mirë është arrit, po vështërsi në operacion kemi pas mirë. Sidomos kena rreziku shumë shembull ende gjapo që janë ofër aty, për shkak se 3 javë ajo vetëm se ka filluar me bë fibroza ngjitje në pozitë jo të mirë, edhe ato që mund të mbetet pastaj e përhershme nëse nuk asistohet. Ajo bëhet ashtu e përhershme, po domethënë ato ngjitje për me hjek është shumë zar. Edhe sidomos në vendin që e quajta më herët vendin nxehtë aty, për shkak të ende gjapo që janë shumë ofër, edhe ka qenë vendi tipik aty, kështu që doktor Ardani kemi arrit me bë shumë mas mirë, pacienti tash është shumë mirë, ai ka me lëvizje kthime të gjitha, nuk ka probleme, po të shenë, domethënë, siç po thotë në fillim. Që folën fillim për kohën, koha është shumë e rëndësishme, 20 minutë që i parë. Nëse kisha domethënë fillim shumë e freskët, kishim pas punën shumë më të lehtë, shumë më komode, shumë kohë edhe shumë ma shpejt kishëm krypu. Isha arti një zgjidhje më e shpejt. Kisha arti një zgjidhje më e shpejt. Rezultatet ashtu kështu janë ardhur që ato që na kena prit. Mirë po, që atë mundim që është ka qenë në OP se kishëm pas fare dhe pacienti kish kalu shumë ma mirë. Për me bu një muskull që ka ndajt ma shumë se 3 javë ose 3 javë mbas frakturës, na u dash me këty dhe pacienti në këtë operacion normal që ka pas pak ma vështirësi me arrit që ato, sikur t'ish bo operacioni brenda 3 dite, fare nuk ka qenë nevojshme brenda 20 minutë, po brenda 3 dite t'ish operu, pacienti kish pas ma lehtë. Ne kishim pas ma lehtë, rezultati shkon ma i shpejt. Shumë ma shkurt. Për që ata është mirë me potencu të pacientët që besojnë e profesionistin që me mujt me arrit rezultate shumë atë mira. Ne bojmë çdo send me kocka, i kthejmë, i rregullojmë, i stabilizojmë. Mirë po nëse... A janë të afta këto kocka të cilat ju ndërhyne, qoftë nëse ka krisje, thyrje, që sërish ta kenë pjesën motorike të njëjtë, pra flasim për një sportist, një futbollist, një basketbollist, nëse pëson thyrje të ligamenteve, të kockës, është aftë bas të rryrjes që tjetë po në energjinë e njëjtë. Po, mbaret kocka ku thyhet. A thyhet diafisa se që qëllim në kocka në mes, apo në nyje. Dëmtimet që nuk janë në nyje shërohen pa në e fartë probleme të madhe. Kështë dëmtimet në nyje gjithmonë lojnë pasoja. Ato është problem, sidomos të sportistat. Po sportistat me rallë thajen në kocka. Sportistat zakonisht dëmtojnë muskujt dhe ligamentet. Edhe meniskuset në gjuhë zakonisht. Këto bëhen rekonstruksion të tyre. Bëhen një ligament i kputur, ai më nuk ngjitet. Bëhet rekonstruksion, mirët në ligament tjetër, vendoset aty me kry funksionin e ligamentit përpara. Me anë të një operacioni kjo gjithmonë, po. Pra ata dhe rikuperimi të sportistat kur është, domethënë, është i mundur. Përndryshe sidomos nyjet, lëndimet e nyjeve, thymjet e kockave në nyje, ato janë pasoja që ka probleme, edhe sportistat kanë probleme. Që ti rikthejmë prapë jetës, po. Jetës mund t'i kthejmë, po. Jetës profesionale të sportistit, e kisha fjalën, po. Nuk e kam atë
energji të njëjtë, pjesën motorike të lëvizjes, të kockës. Ata që kanë vonë deri tani në profesionin e tyre. E qartë. Unë kam një pyetje edhe për veten, sepse dua ta qartësoj këtë pjesë. Ti mund të lexosh, po ndoshta edhe nuk e kupton. Po kur ta thot dikush verbalisht, ndoshta e keni atë qartësinë më të qartë për ta sqaruar edhe për qytetarët, ndoshta edhe shumica e qytetarëve e di, po dua që ta marrim si informacion. A është më rrezikshme të thyesh një kockë apo ta krisësh atë? Ju na bët pyetje shumë të rona me tash është pyetja më e lehtë që ekziston. Po du më lidh me pyetjen paraprak. Do të pyetja më e lehtë unë është përgjigja më e vështirë për ta akseptuar. Krisje quhet veç një vi në kockë, dhe ajo shumë e lehtë. Dhe ajo kryesisht trajtohet në mënyrë konservative. Janë shumë pak raste që krisjet operohen. Thymjet është krejt një definicion më tjetër që është largim i kontaktit të kotë të dy pjesëve të kockës. Dhe thymjet, shumica atyre operohen, disa repunohen dhe nëse repozicioni është i kënaqshëm, atëherë mobilizohet dhe trajtohet në mënyrë konservative. Jo çdo herë të kockat rezultatet me repunim janë të kënaqshme dhe ato duhet mu operu. Dhe për popullin thymjet janë më të vështira. Do më thënë krisjet janë më pak të rrezikshme nëse profesionale, kurse nëse ndodh. Populli mendon se krisja është Prandaj unë pyeta sepse mendova atë unë ka shansë dhe me bo ka shansë, më krisja për mua është veç një vi. Thymja është thy. 15 kanë qenë gjata atje, po shqipen. Shumë shpjegova mirë, po populli mendon se krisja. Po, e vërtet është doktor që ne këtu e mendojmë që krisjet janë më të rrezikshme se thyrja e një kocke. Flas edhe për vete, ëh? Do të thënë e vura veten si objekt parësor që e mendoj këtë pjesë. Nuk ka ditë që kemi pacient që na pyet doktora, a kum krisja apo kusoj? Po, sepse është për hap, ndoshta edhe si informacion i gabuar. Në rregull se s'le pasoja kjo. Po, e vërtet. Mirë, doktor, pyetje për të dy. Cilat janë ushtrimet më të thjeshta që duhet i bëj secili nga ne në shtëpi? Tham ecjen, por ushtrimet, disa nga ato që i keni unike edhe që ja rekomandoni më shpesh pacientëve, apo janë ushtrime personale? Unë kështu ato janë ushtrime personale. Ushtrimi është zgjatja e muskujve. Ushtrimet janë varësisht çfarë pozite ke ndaj kohë gjatë dhe don me largu që ato. Ushtrim quhet edhe qëndrimi drejt. Ushtrim quhet edhe aktivizimi i muskulit. Është shumë vështirë mi thonë 2 ushtrime ose 5 ushtrime të cilat unë mi zgjedh. Mirë, po sot po jetojmë në një kohë ku informata është çaq e lehtë dhe çaq e shpejtë, sa që unë me pas edhe një orë kom ide për ushtrime çfarë, se ju qështatë edhe ma hirët edhe na vetë bëjmë ushtrime kur kem probleme. Sot është mundësia që me arë shumë shpejt edhe ka çaq shumë video të bukura për me mujt me kuptu çfarë ushtrime duhet me bu. Unë çka ju preferoj është 20 minutë që militari push që është që e përfshin kej trupin, që ato duhet me bo se cili, që ato e boj edhe unë, që ato ju preferoj edhe se cilit person, jo veç pacient, me bu, janë plot video të sot që buhen edhe është një sen që aktivizon kej trupit. Doktor, kemi vitaminën e kalciumit, që ndikon në kocka, të më thënë. Cilat janë ushqimet që duhet t'i konsumojmë në mënyrë që ta ruajmë një kockë të fortë dhe të shëndetshme? Mirë, ushqimet zakonisht janë se që është tek ne bilmeti, të mëson, tjallse sepse përmban vitaminën e më shumë kalcium, po. Janë ushqimet shëndetshme, përgjithësi këto me u fokusu, po fokusi kryesor që thash se me ushqime dhe me ushqimi patjetër që lunë rënë, po sidomos të këto suplemente që marrën vazhdimisht, pi kalcium e magneze ato. Me thonë, nëse nuk je aktiv, është e kohët. Gjithmonë dush më konë aktiv. Ushtrimet si që përmenëm edhe aktiviteti fizik, ajo është që bën me organizmin, me
shty me prantu si kalciumin si çdo sen në organizëm që i vjen në organizëm me prodhu. Nëse je pasiv që ka tu shmerë, nuk përsiset në organizëm edhe nuk prodhohet. Është e kotë. Nëse përdorim shumë vitamina, në këtë rast magneziumi, kalciumi, zinku, a kanë efekte anësore? Shumë rrallë, për shkak se kanë pragun e lartë që mundesh me i marrë ato. Edhe dozat cilat mirën edhe mundesh me i marrë janë të dozuara në mënyrën në dozën më të vogël, kështu që mundesh me i marrë një tablet, 2 tableta në ditë, nuk është problem, ajo, po problemi është se sa përsiset edhe sa organizmi jot është në gjendje me i prodhu ato. Si mund ta dim këtë pjesë? Me anë të analizave apo si mund ta dim këtë pjesë se si e kemi organizmin tonë përthitjen e tyre vitaminave? Ka specifike që bëhen për ato. Mirë po ato bëhen me indikacionet të kur kemi probleme, kur shohim që nuk jep efekt. Kur shohim problemet në atë pacientët, për shembull me një rentgen ose me një thjesht me një rentgen thjesht mundemi na si profesionistë i vrejmë shumë problemet cilat mendojmë edhe i kërkojmë i plotësojmë analiza shtesë. Ndryshimet në kockë në rentgen për shkak që si jemi radiolog, mirë po shohim ndoshta pak më shumë kocka se sa radiolog, do më thonë, ne mujmë me vlerësu me thonë që kjo kockë është osteoporotike dhe me njëherë vazhdohet me diagnostikën e dytë me kështu cili nivel është osteoporoza. Cila sëmundje kockave tek vendi ynë janë, më thëmë shumë përhapura, e cekëm dhe osteoporozën e cila zë vend? Po, edhe osteoartroza, do më thonë ndryshimi degenerativ i nyre. Do më thonë të dy sëmundjet janë më përhapura në vendin tonë. Po, në tonë. Edhe okay. Ne po flasim për Kosovën, nuk po dalin për te kufive, sepse na duhet kjo informacion për qytetarët tanë. Dhe trajtimi për osteoporozën zakonisht cili jepet apo janë trajtime të ndryshme? Varet se cili të më thonë që ka mungesë pacient. Edhe në bazë të analizave, vlerësohet sa është mungesa atyre. I për suplemente për me janë ndihmu organizmit, për gjithmonë thashë duhet me shti organizmi vetë me i prodhu ato. Bazë të aktivitetet dhe në bazë të ushqimit, normal japëm edhe suplemente që me janë ndihmu, por shumë e rëndësishme gjithmonë për e cekëm është që aktiviteti numër 1. E shtin kockën me prodhu krejt ato që ka i duhet. Doktor Imrani përmeni shumë mirë që aktiviteti është numër 1, është shumë fakt, mirë po në përdu me spjegu të çdo person i ri që vrehet që ka osteoporozë, aktiviteti është sendi mirë. Me plakje, me arritjen e një moshës, aktiviteti zvoglohet dhe këto raste normal që duhet me tentu me suplimente që përbajnë kalcium që me mujtë musmush përbë kocka. Aktiviteti i të më shumëve është numër 1, që dhe ata duhet me vazhdu me bu një aktivitet sa ata munden me qenë në lëvizje është aq më mirë për kockën dhe për shpërbëmjen e kockës që është me marë suplemente është shumë mirë dhe preferojmë si profesionist që në të kenë lëvizje dhe të marrin suplemente për me ushqy kockën. Mas moshës 80 vjeçare preferohet me marë. Tregu farmaceutik ka bu që edhe Imrani e tha është kujdes në këtë sen që mus mu te i kalu ose mus mu mbi sasia. Mirë po prap duhet me pas kujdes që mos me marrë ma shumë se sa që duhet. Tregu farmaceutik se i shohim që janë doza minimale që pak shkaktojnë probleme, mirë po jo mu të pru. Sigurisht. Me këto suplemente, mirë po se cilës pacient që është mbi 80 vjeçar, unë ju preferoj me marrë suplemente që me ujtë me ushqy dhe me mbajtë sa ma të shëndetshëm kockën. Në këtë podcast të 3 kemi fëmijë. Çfarë do t'ju këshillonit prindërve fëmijët që merren me sport? Ndonjë kujdes? Ndoshta diçka më shumë?
fëmijët që mirën në sport, unë isha përgjigj kështu në mënyrën më të thjeshtë. Ju duheni me bo sport, në sport ka rrezik se mundet me pas lëndime, duhet me pas masa mbrojtëse pi çuj këto, varësisht çfarë sporti është me mujt me përmik lëndimeve. Shumica sporteve kanë edhe masat mbrojtëse, orteza që ne i quajmë që mos me ardhi te lëndimi. Mirë po nuk gëzojmë asnjëherë me thonë jo largojeni sportit. Çka kisha pas qef me potencu te puna e fëmijëve dhe sportit është që fëmijët mos të merren veç me një sport, mos të ta kenë veç një sport dhe çaj sport me qenë shumë shumë i gjatë. Unë shoh në kohën e sodit që fëmijët merren me sport dhe tentojnë me arrit rezultate maksimalisht dhe fillojnë prej moshave shumë të reja dhe fare nuk shikohet sa orë merret me atë aktivitet sportiv. Pacienti i fundit që ke po don mu bo djalin futbollist dhe fare nuk e ka idenë që ai 4 orë në ditë është i aktivizuar me futboll. Ato nuk më ja preferu dhe nuk më thonë që është e shëndetshëm. Unë i preferoj pacientave që fëmijët në mosha shumë të reja le të merren me 1, me 2, me 3. Dhe secili sport i ngarkon disa artikulacione dhe secili sport i mbron dhe disa të tjera. Dhe që kjo është që ajo suksesi i krejt sportit, me fëmijë duhet me pas shumë kujdes, më den moshën 10 vjeçare, që mos mi te ngarku. Unë e di dëshirën e fëmijëve, pasionin e fëmijëve për një sport, dhe ata ndonjëherë duhet më këshilluar. Mirë, kur është dëshira e fëmijëve, është e fëmijëve, po jo dëshira e prindërve, ti e dëshirë e fëmijëve, ose të imponosh dëshirë e fëmijëve. Po, patjetër, po edhe ajo kur është dëshirë e fëmijëve duhet më kontrollu nga prindërit. Do të thonë mos më vazhdu një aktivitet pa ndërprer. Preferuam pauza, pushime, për shembull, një mujore, një japore, edhe gjatë javës më bëni plan i trajtimeve pak më jo i mbingarkuar për fëmijë. Sakt, po. Gjithçysh me bo sport, po jo me mbingarku. Do thonë gjithçka që ka të provot është e damshme. E damshme, vërtet. Unë i falenderoj shumë që ishit pjesë e podcastit Shëndetin Rend Par. Kishim një bisedë shumë të mirë bashk. Po shpresoj që edhe ju jeni të ndatë kënaqt. Patjetër. Faleminderit. Nëse kemi harruar diçka, lirisht mund ta thoni, ndonjë temë specifike që ndoshta keni dashur që ta thuani këtu, lirisht, nëse jo, atëherë unë ju kisha falenderuar. Faleminderit shumë vështirë me provizu në një orë ortopedia është çaq e gjatë sot. E vërtet. Muhabetet e llafës do të ishin dalë shumë gjatë, mirë po faleminderit, ishte kënaqësi që të jem këtu, edhe po ndihemi mirë. Faleminderit shumë, shpresoj që jeni për të mira. Ju falenderit shumë për kohën që gjetët për të ardhur në këtë hapësirë të podcastit Shëndetin Rend Par. Shikues nderuar, ishte ky podcasti ynë, me shpresë që ne do të takohemi sërish në episodin e ardhshëm. Ju falenderoj dhe mirë se takoj.